Autostrada durës Tiran po këthejet në një rrugë feri për drejtuesit automjetëve. Kjo përshkak të dëmtimit të kësaj arterje në disa akse. Gropat e hapura përshkak të amortizimit të asfaltit dhe për munges të mos ndërhyrjes për riparimin e ti, janë bërburime për aksidente rrugore, ndërko që qarja e gomave është një dukuri e përnatëshme. Me që nëse kjo autostrad nuk ka ndryqim, drejtuesit e automjeteve nuk arin do të dalojnë gropat. Vetëm gjatë dy netëve të fundit janë denoncuar 16 automjete me goma të qara. Pjesa më problematike është aksi i sukthit me sens durës tiran dhe anasjeltas, mamina sukth. Këtë situante ka pranuar edhe vet autoriteti rrugor shqiptar, i cili ka porositur që shoferet të bëjnë kujdes në këtë aks dhe të ulin shpejtësi, ndërko nuk ka bërë të ditur datën se kur do të njësë riparimi i saj. Në këtë autostrat të shmë djetë se janë mira automjete që kalojnë pandalim gjatë orëve të ditës dhe të natës. Më keq akoma paraqitet situata në rrugën Plepa kombinat, ose si që njëhet ndryshe rruga e vjetër, durës tiran, mjaftë rëndësishme pasi lidhë qytetet e jugut me krye qytetin. Edhe për këtë rrugë, endë nuk ka një informacion nëse do të ndërhyet apo jo për të riparuar, efikase do të ishte rekonstruksioni saj.